Dhe erdhi koha që të diskutojmë për temën e ditës, sot do të flasim për qendrën për hulumtime psikosociale dhe mjekësore, të ftuar në studio në programit Mëngjesit. Kemi Arbnora Sahitin, koordinatore, dhe Atdhe Aliaga. Mirëmëngjesit dhe mirë se erdhët. Pra, qendra për hulumtime psikosociale dhe mjekësore. Sa vite po bën që po ekziston? Realisht qendra për hulumtime psikosociale dhe mjekësore funksionon që nga viti 2009. Ka pasur një pauzë shkurt, por është rikthyer prapë me shumë projekte në vitin 2017. Kemi parë shumë aktivitete që ju jeni shumë aktiv dhe kryesisht fokusi juaj është ndoshta tek fëmijët dhe shkollimi i tyre më shumë, po besoj. Kemi në kohë një ndër aspekte të qendrës për hulumtime psikosociale dhe mjekësore, por realisht qëllimet janë të shumta. Çka kemi qëllim është edhe promovimi i shëndetit mendor, edhe shëndetit si tërësi. Që mundohem na me bo është që me realizu hulumtime shkencore të cilat kanë impakt faktor të lartë edhe me të cilat mundem me shfrytëzu rezultatet që me ndiku në shoqërinë tonë, me ndiku në avancimin e shkencës. Përveç kësaj që PSM, shkurtesa e qendrës, gjithashtu merret me organizimin e konferencave, simpoziumeve, workshopeve, trajnimeve, edhe i kemi edhe disa aktivitete të tjera, të cilat edhe me to mundohem që me kontribu në shoqërinë. Ju thatë se bëni shumë hulumtime, apo jo? Dhe kush qëllimi ndoshta i gjithë këtyre hulumtimeve dhe çfarë është gjetur ndoshta nga hulumtimet që ju keni bërë? Qëllimi kryesor i hulumtimeve është me realizu hulumtimet tona në Kosovë dhe mu përgatit programe në pas hulumtimeve që në realizu në Kosovë, në mënyrë me ndiku në politikbërje në Kosovë. Realisht ne jemi mësu me projekte se admirën nga vende ndryshme dhe vetëm implementohen në Kosovë, por nuk bëhet një farë hulumtimi në fillim se çfarë është e nevojshme dhe çfarë po nevojitet. Këto hulumtime tona ne kemi gjetur një mënyrë se si mi promovu, është aktiviteti jonë evidence-based future, apo ardhmja e bazuar në evidencë, ku ne çdo 3 muaj hulumtimet se aty i realizojmë në kuadër të qendrës, i paraqisim në këtë event ku kemi mësuar pjesëmarrës së ndryshëm, është pra hapur për të gjithë, pra si që është gratis dhe një mënyrë kemi edhe politikbërësit në Kosovë, pjesëmarrës në mënyrë që mi pa hulumtimet dhe me u hartu politika në bazë tyre hulumtime. Që sigurisht nuk është e lehtë bëhet një hulumtim, por që rezultatet pas janë të suksesshme. Sidomos për aspektin e profesionistëve shëndetësor, se përveç të tjera hulumtime shkencore të cilat e realizojmë, mundohem edhe që mi vendos në praktikat tona, mi implementu në vendet tona të punës, në mënyrë që këto metoda të reja intervenuese më përdor edhe më shku sa ma shumë hap me kohën, për arsye se shkenca përparon çdo ditë, do të arsye edhe shkencëtarët ose hulumtuesit duhen që me shku përpara, me progresu gjatë gjithë tërkohës, me gjetë rezultate të reja e kështu me radhë. Atdhe të fokusumi ndoshta tek ato projekte që keni përfunduar dhe që kanë qenë më të suksesshme. Cili ka qenë ndoshta ato që ja vlen të përmendet? Ndër projektet, ja vlen më përmend konferenca e 12 qershorit që ka qenë për shëndetin, mirëqenien dhe të drejtat e fëmijëve, është realizu, edhe mund të themi që si qendër jena shumë të kënaqur se ka dalë shumë e suksesshme. Në konferencë, me 31 maj, i kemi pasur 7 workshope, edhe me ato është shënu si dita e parë e konferencës, ndërsa me thonë kështu, ndërsa me 1 dhe 2 unë konë dita e konferencës zyrtare, në të cilën jam prezentu për afërsisht 50 hulumtime shkencore, të cilat kanë qenë edhe poster edhe prezantim. Ka qenë konferenca e parë apo të cilën e ka organizuar qendra po? Po, dhe konferenca e parë ndërkombëtare për shëndetin e qendrës të drejtat fëmijëve që realizohet në Kosovë. Pra është konferenca e parë që realizohet me rastin e ditës fëmijëve. Siç jemi mësuar për ditën e fëmijëve kemi aktivitete ndryshme që realizohen kryesisht në rrugët ose qytetet tona ose në kopshtet e fëmijëve. Sa nuk mund dhe me mohu që nuk e kanë impaktin e vetë, mi po ne kemi vendosur që të fillojmë fëmijëve të udhërojmë një konferencë shkencore ku kanë u paraqit hulumtime ndryshme për fëmijë, pra që janë bërë për shëndetin e fëmijëve, mirëqenien dhe të drejtat e fëmijëve dhe që kanë për qëllim ngritjen e mirëqenies së fëmijëve, përmirësimin e shëndetit dhe respektimin e drejtave të tyre. Sigurisht numri i madh ka qenë i të rinjve apo edhe fëmijëve në këtë konferencë. Përshtypjet e tyre cilat kanë qenë? Çka e dallon këtë konferencë përveç që janë paraqitur 50 hulumtime siç e përmendi edhe Atdhe, orale dhe poster prezantime, 7 workshope që janë mbajtur me 31 maj, pashtu kemi pasur edhe një kujez ku kanë marrë pjesë 5 shkolla të Prishtinës, si dhe pjarime motivuese nga fëmijë. Pra jemi mësuar që për fëmijë me folë çdo herë në rritrit, kësaj radhe kemi dëgjuar brengat e tyre
fëmijë që ju kanë cënu drejtat ose kanë hasë në probleme më parë. Dhe kjo që nuk ka ndodhur më parë apo jo, ka qenë një risi. Zakonisht qendra për rrëmtime psikosociale gjatë vjen me risi dhe diçka që nuk është bërë më herët. Përveç pjesës ku fëmijët kanë pas qasje në konferencë që nuk është e parapame, se zakonisht shkojnë që me bo konferencën për një çështje të caktuar, po personat të cilët janë ndoshta pika fokusit në atë konferencë, në atë event, nuk është që kanë pjesëmarrje, ndërsa këtë rol janë mundu me ndryshu këta, fëmijët janë konë ata të cilët kanë pas fokusin kryesor, dhe përveç quizit dhe fjalimeve të cilat i kanë bërë fëmijët, ka qenë edhe një panel diskutimi në të cilën është përfshi shoqëria civile, avokati i popullit, janë përfshi profesionistë të ndryshëm shëndetësor që më shtjellu këtë temën, se çfarë po ndodh në Kosovë mentalisht për shëndetin, mirëqenien dhe të drejtat e fëmijëve, çfarë progresin ato e marrën. Dhe ku jemi në këtë aspekt? Qëndrojmë ende jo kënaqshëm po besoj. Ende jo kënaqshëm. Realisht për çdo çështje ka vend për përmirësim, mirë, po kjo është diçka që vlen domosdoshmërisht që me punu të për arsye se ne i konsiderojmë fëmijët si e ardhmja e popullit tonë dhe realisht kështu janë. Fëmijët janë e ardhmja, janë liderët e së ardhmës. Kështu që në vendi ku është më së miri me investu ndoshta janë te fëmijët. Arbnora dhe Atdhe, po çfarë duhet bëjmë ndoshta në këtë aspekt që të përmirësohet kjo gjendje tek fëmijët? Sepse ju kryesisht aktivitetet i bëni për këtë qëllim. Realisht të gjithë jemi fajtor për gjendjen ndoshta Kosovë në këtë aspekt. Mirë po, ne si qendër, si organizatë jo qeveritare, jemi në farë mënyrë duke dhënë kontributin tonë, dhe duke i dhënë rezultatet, se si janë dhe si duhet jenë, çfarë duhet të përmirësohet, ndërsa kjo më shumë i vdakon pastaj edhe politikë bërësve në Kosovë. Po si qëndrojnë marrëdhëniet me ta? Keni bashkëpunime? Ju kanë ndihmuar, ndoshta ju kanë mbështetur në projektet tuaja që keni? Këtë mbështetje kemi pasur nga disa institucione që përmendi tash, është Komuna e Prishtinës, Ministria e Kulturës dhe Rinis në Sportit, pastaj dhe organizata ndryshme dhe kompani ndryshme siç është Swiss Diamond, Meridian, organizata e autizmit, Shoqëria e fëmijëve e tjera. Pra gjitha këto kanë ndihmuar, sepse nuk është e lehtë për të organizuar dihet kjo. Nëse fokusohemi te pjesa e të gjeturave, po mendoj që është shumë e rëndësishme të cek që të gjitha ulëmtimet shkencore që janë prezantuar përgjatë konferencës kanë mu publikuar në revistën Psika, e cila është revista e parë psikologjike në Kosovë. Ka filluar që është një koma përpara, po pastaj për shkak se profesori Fitimuka, doktor Fitimuka, ka pas që më shku dhe me përfundu studimet, është lënë pak anash. Në një farë forme ka marrë një pauzë. Ndërsa pe momenti që rikthyi qendra, përgjatë 4 muajve të fundit, po besoj që u bë edhe promovimi i zyrtar i psikës, dhe tash është revista e parë psikologjike në Kosovë që ofrohet në mënyrë elektronike. Aty mundin gjithë po si mund të kenë qasje ndoshta të gjithë ata të interesuarit që punë për cilë? Revista psika.com, aty mundin me pas qasje për artikuj shkencor të cilat publikohen, kena si politikë që me publiku 5 artikuj shkencor në ditë, edhe po ashtu kanë publikuar dhe hulumtimet shkencore, të gjetrat hulumtimet. Pra edhe kjo është një risi apo jo? Revista e Psika. Përveç artikujve që isha me shtu, në revistën Psika publikohen edhe thënie të ndryshme, kuize, si dhe intervista me persona ndryshëm, qoftë ajo psikolog, sociolog, mjek apo edhe artist ndryshëm, por që realizohen në kuadër të psikologjisë. Keni bërë ju ndoshta ndonjë anketë me fëmijët ose ndonjë bisedë personalisht me ta, duke pas parasysh ndoshta të mësoni edhe brengat e tyre, aty ku është ndoshta më e rëndësishme të sillni edhe jo materiale. Realisht janë bërë disa ulëmtime pikërisht fokusuar në këtë fushë, ka qenë ulëmtimi i kohezionit familjar, i cili është bërë nga ana e qendrës dhe ka mu prezantuar në evidence-based future, të cilën e përmendi Arbnora pak më përpara, është një lloj organizimit të cilat qendra për ulëmtime psikosociale dhe mjekësore për çdo 3 muaj i realizon 3 ulëmtime shkencore dhe i prezanton në mënyrë publike. Aty kanë mu vendosur të gjeturat e këtij ulëmtimi, është kohezioni familjar dhe sa ka marrëdhënie, do të thonë sa ka kontakt familjar me fëmijët e tyre, sa janë komunikues, po ashtu një pjesë shumë e rëndësishme. Një pjesë shumë e rëndësishme për zhvillimin e mirëfillt të fëmijëve. Po ashtu është marrë edhe gjendja psikosociale dhe emocionale e fëmijëve, po ashtu një ulëmtim i realizuar nga qendra, dhe rezultatet janë pak a shumë shqetësuese. Na ka ndalë nëse muj me thonë që 1.7% të adoleshentëve shfaqin simptomat të depresionit të thellë, ndërsa 20% e tyre të depresionit të moderum, që realisht në aspektin statistikor 1.7 mund të mos më dok, një numër i madh, po varion pej temës për cilën po flitim. Në këtë rast po flasim për adoleshentët.
Pa dhe si do të përmirësohej kjo? Do shta kontakti më i afërt me prindërit? Ka shumë faktorë që ndikojnë të. Disa rekomandime që i kena jep në si qendër është që me pasë, po marrëdhënie më të mira me prindërit, me mësimdhënësit, edhe që më ofru këshillat e psikologëve nëpër shkolla, një aspekt shumë i rëndësishëm për të cilin qendra po lëbon në kuadër të kampanjës Mind the Mind. Dhe është pjesë shumë e rëndësishme që çdo shkollë të ketë pak të një psikolog dhe nuk është as pak marrë, nëse më them, kështu që të vizitojmë një psikolog edhe nëse kemi nevojë. As pak. Sepse kjo mund të paraqykohet nganjëherë tek ne. Gjithmonë paraqykohet. Alo është stigma shumë e madhe te kjo pjesa e psikologëve, por që duhet me kuptu e gjithë popullata se psikologët nuk janë personat të cilët domosdoshmërisht një person me çrregullime mendore shkon te ta. Psikolog mundesh me shku te psikologu edhe vetëm për një këshill. Po që edhe vetëm një nuk është mjaftueshëm, duhet me pas një numër më të madh psikologëve për shkolla. Dhe sigurisht tek adoleshentët që kalojnë nëpër faza të ndryshme është mjaft e nevojshme. Sa antar jemi gjithsej në qendër? Është rritur numri apo besaj? Në qendrën për orientime psikosociale dhe mjekësore janë diku mbi 80 vullnetar. Pra gjithë punojnë në baza vullnetare dhe pe këtyre 80 vullnetar 15 janë prej tyre antar që janë mamati, edhe 4 prej tyre janë bashkëthemelues të qendrës, që të përshfrytëzoj rastin edhe më i përmend, profesor doktor Fiti Muka, psikologu Ramiz Dukaj, psikolog dhe ekonomist Ligdan Aliusi dhe psikolog dhe sociolog Besnik Peci. Dhe kjo është shumë e rëndësishme apo që në çdo vit, në çdo muaj ndoshta të vinë edhe antar të ri, sepse ky është edhe qëllimi juaj ndoshta që të bëni mirë. Sa kemi kërkesa nga studentë ndryshëm që do një bashku qendrës për orientimin. Keni menduar që të zhvilloheni ndoshta edhe në qendra tjera, jo vetëm në Prishtinë? Realisht kemi bashkëpunime edhe me vende tjera, po që fokusi jon kryesor është që, domethënë, gjithë aktivitetet që i bojmë më mund të përfshi komplet shoqënia kosovare, edhe për aspektin e vullnetarëve është një politikë e qendrës të cilën me rrit numrin e vullnetarizmit për sa i përket në Kosovë. Është shumë e rëndësishme me bëj punë vullnetare, e përveç asaj në këtë formë rritet edhe kapaciteti i trinjve, momentin që fillojnë një internship, kanë marrë shumë ndjenjë. Ata po bojnë punë vullnetare, kontribuojnë zhvillimin pozitiv të shoqënisë, po edhe të njëjtën kohë fitojnë ekspertizën që nevojitet për me shku më tej. Ne gjatë gjithë kohës thuaj se biseduam për aktivitetet që ju veç keni bërë. Por çfarë pritet nga qendra juaj në këto ditë? Keni menduar për aktivitete tjera sigurisht? Po. Kur folëm për aktivitetet që kemi bërë, po do më përmend shpejt edhe 2 aktivitete tjera që do të përmendim sot. Është aktiviteti debat në Shqilte, që realizon qendra jonë. Është kjo debat në Shqilte, tamam ulën. Për shkak që pa autoritet, gjithë jemi në Shqilte ulën, edhe realizohet çdo 2 javë, ku ftohet një psikolog, mjek ose një person i fushave të ndryshme dhe bisedohet për një temë aktuale në Kosovë. Pasaj debatohet me gjithë pjesëmarrësit, janë thirrur me shpreh pyetje edhe me debatu në mënyrë me rrit edhe mendimin kritik përmes debatit. Që sigurisht diskutojnë tema të ndryshme. Pastaj është edhe aktiviteti stajkino, edhe ky realizohet çdo 2 javë, ku shfaqet një film kryesisht me tematikë psikologjike dhe pas filmit diskutohet rreth elementeve të filmit. Po dyshim që kena mendu për edhe aktivitetet e të avnës saj përket qendrës, po që mundem vetëm me thonë për momentin që kanë më konë fokusuar në konferenca, në simpoziume, në trajnime, në workshope, edhe janë aty punu shumë në atë fushë edhe në realizimin e projekteve. Dhe sigurisht më pas do të vini edhe në studio për të diskutuar ato. Aktiviteti radhës që kemi që është tash më së shpejti është me 20 korrekt pra evidence-based future. Është mbajt me 20 prill, tash mbajt me 20 korrekt ku paraqiten hulumtime të tjera. Mirë, Atdhe dhe Arbnora, ne ju falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit dhe ju urojmë shumë suksese. Uroj që gjithçka të ecë mbar në qendër dhe të përmirësohet edhe kjo gjendje tek të rinjt. Faleminderit juve për aftësinë. Të dashur miq, në vazhdim do të shkputemi me pak muzikë, më pas do të keni mundësi të ndiqni edhe edicionin e dytë informativ.